Mitrovica, Mitrovica. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Ta viha se valo, sta shemo, synja sta kërkon ma goja. Kje më rishy qo, e kime një nu, bohet kabula. Ha? Qa kje? Për dhime dreni ta. Edhe posha këta lon, për kuj sot për dhime dreni vet. A be shëbre krejt katunin e lan shkret. E tu rehi gjymen seher, ha? Seher. Aj, se dhe për ty nuk është e kja meti pëse po shkon shiher. Hajt, beli vë... Sit, hajt, sit më zit është vijun e të marë. Vijtë marë, bre, edhe të bije. Nuk të lenë, bre, zullë lua ty me jek kja, me jek zahmet, edhe kreq shihri murë të lue. Jo, beli vë, sit më zit është vij e të marë. Mërë vre si kur, si kur bijat në të ponë. Si bëjë thonë të atash, mire zotit, në poshem vjetorë. Hajde vre bi, hajde se, heret është për beli vëllë hatot me shyrë të qishma autobus, hec se me bo me me të komë, në rovë dregji. Heret është për në shtatë, mos në meri sholla, hec, hajde. Hajde, hec e miki autobusi. Ka dal vrej, vetër dhe një shtirë në vrej tjetër shpa. Gjepë ma, hëtë për e drejti, të Radio Prishtina, emisioni i vjetëve. Premtimi jubilar i 20 vjetorit të qëndrimit të krahinës së Knimit e me këte edhe në gjithë Dalmacis, do të filloj sot me Knim në takimin e shkrimtarve dhe publicistve, historianve, komandantve dhe komisarve. Ta më mërë dhe përshar. A ishë më ka Në këtë të bimë lidur me operacionet e kënë. A bu më rejnëshojnë në ndrejnë e këtë? Përvojnë. Do të flasë admirali Petar Gubishi, qip komandant i zonës ushtarak të betarë të sëpërë. Dhe shtetit e bashkë... ...tjekjeve për përmërsimin e mardhënjë dhe lindje të rendim. Pastaj për... Në gjovën edhe me këto makinë, në. Në kumëtesin e dhe në fund të bisedime dhe 2 orësh, ndërmjet kryetarit Reagan dhe kancelarit. Një vaj me të... Hu! Hu! Hu!
Kuku për ne qka na gjeti, me dek për ne qka na gjeti. Po qka dreqi ki e bre? Po vjen baba. Haj me dhe haj. Po qka ka lidhje baba i kuqesh? Ka. Se kur vjen baba e, ti bën ljum për ne. E kur vjen baba e, kuku për ne. E kuku bashkë kokën për ne. Ma mërtyren. Se? Edhe pse? Po të pysë se na mërtyren, më e paftyr. Po vjen baba e, ma një shka. Po vjen baba me dhij. Shprejt ke qardje për shkak të pasu qësit të ta me dhij, ja po mërbeshti qysh bre me dhij? Ashtu, me dhij po vjen me dhij për dore me dhij? Francezo Libiane për të rejtë në trupë a e në mend më i grua këtë viti Franca në filim të nëntor të pritër dhe pak e do të shorë sa të mledhen kajtë këshit të cilë të ndruan një vit si përforcimi forcave e ku atash? Në luftë kunder kërën gri për në lift ku tjetër Gato, just me. Poveri shkodrinqin e kocite. E të mosën tut, se fedi vëllovi, ki e muke në oqëtu. Toma ta që në orë për para tije. Në filimin tut, e masaneku e pojnë vre pike dhe se posë. Ajde ti më supojnë më ratë, se fedi vëllha, si ti më zitësh, vi une e të marë. Ajde ti. Po vesh këri këri koqita të konë që treqi, po këri pa për duke si këmë rofri, po që bëdi vëllë hasi ohar, që le për ndu? Hyrajnë e treqi, ha, qarë, po datë e treqi, që shëshini, nërre, që të ta që kërë që kërë, njën të tre këtë, që kërë, ha, që kërë, në që kërë, pa, ta shkujnë pa i lujtë komë, në, A ti è gotin e ti! Mere me mend! Me li! Me li! Me li, dhe mere me mend! Me li në gotin e ti të në soliter! Po ndoshta nuk është aj? Në kush? Ashtë e ti kush tjetër? Aj, vete atë kush tjetër! Po pse? Pse? Për qush? Për tamër! Për tamër? Po dhe për tamër, po mërveshti për tamër! Asë gjë nuk po të kuptoj me lus! Po, kur ishte herën e fundit? Po? Punu ankova se më kemi qush, s'po gjinde. E baba më tha, hajt bre nuse, mos ke defti, ta bi unë ty një dhin, e maje ti këtu e mile. Dhin këtu? Dhin këtu dhe. Ku erdhe? Erdhe qëtë? Mule, mule, mule që dhe dhe. E u baba jem dhe unë. Asi ta nona, a ku mjem disa cigare se në kanar disa mësafer? A, në që pri. Qëndje, po, me rëqeta. A, asko ka? Jo, nuk ish. Ma tash që sashtë, baba e me dhe. Po, kush ish? Qika e daldishe hanëmit. Po, qka dreshin dreshi? Paj si zakonisht, në qaj nana ke do cigare se nga kanë ardo me shafi. A, këtu e shqitore e qitetit është, shtëpim malë është, vetë shërbim. Kaloj e kukur e shtëpim të u kamar, kush ka ka dashër? Kaloj! Po një dhash. Se? Paj, thash të shkon sa ma parë, mos në e shë babën. Mos thuj, mos në shë babën, po thuj, mos në shë dhij. Mirë dhe mos në shë babën në dhij. Po ndërmer diqka, që apërën si u gardhe, hajtë në vizë. Po që ka dreqin të bajon? Po mësë letë hypë këtu fare. Si ta kthej, leti nuk ndalet në mes. Kur të mbri këtu, mbrili, mbrili. Mbrini, mësë mbri. Shuka, ti mos pojtë kështu për babën tëmë, a mëra vesh? Nuk thash për babën, po për dhinë. E di unë që ka thëve, që ka mendove, ecë e që le dhemë, ecë. Po ecë edhe ti, ta hapim dherën ma shpeta, ashtim dhimë mësë në shonë. Bobre, ama Bobre, to je špek. Dobre, Timer. To je prepoč. Ej, prepoč, kam se ti vidi pod nama? Mama, mama, pun. Bobre, ki je on. Ti si stil. Ja dar more ti. Ja dar, ja dar, ja dar. Ti ti sa ti pa na kuni koji. A ja, ti ste ti. Ja ti. Bobre, ka dar, ja dar. Pa, pa, pa. Ja, ti ne pa. Špek. Ja. Ej, Bobre, hajde.
Добре, Боб. І по шуму паска пас мормоли промує, бре, дялем. Кадаль, кадаль, Боб, кадаль, Боб. Абра, ми вибрем солітера. Пане, бре, дялем, по штову. Ку-ку. Чка, Боб, бре? Ебоні. Чка? Ебоні. Чирин. Ти дражен. Ти дражен? Ку-ку. Кадаль, бре, кадаль. По субоному, бре. Păi și că cărdine în mine, nu ce-o cărcui, bre, ei, pa cea ce-o bă. Deci, bă, cadan, și-și, bre, bă, cadan, menzie că-mi lia te fi, adi să pari că-mi dă păr tă. O cadan, bre, vir, cadan, mă nici în herbele vă lăha cică iute, că păr lie, e nu cu bonomi, e tași păr tisă că cărdine a zis, crisi chea mie, bre. Ce-ne mi-a rapă-n copina? Cu masca fără. Ești ca poeșe. Ești ca poeșe. Megan. O mergim, Megan, tietă. Te mendoim, pac. O, de fapt, mendoim, n-ai pat puna. Să simt balcă. Balcă! E me la fata în volta. Bine, bă, t-a pus în bani. Bani, ani mici. Ai ta ieși, măi tu, e la mani. Чичка, а бо. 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 Ce vrevie, ce una știu veci eu, Atpacuș. Ciuși Atpacuș? Atpacuș, curcă arduc tu. Îl vă da crecea și ea. Cușca po, sep me po, cam uit me po, se părmietis cea și e de mechi cam rau. Po me ndoi, Atpacuș ctu ctu în hymie. Po și doști me po, vrevie. Po ciuși, bre, Bob, ciuși, bre, Bob, pot pys. Atpacuș ctu pe coșine, ctu gat cu tine. Po cea can brata me po, mue. Ciuși, bre, Bob, cea can, ciuși, bre, Bob, cea can. Ciuși, bre, pot cu bușa ștou. Po cea, de cea, un se po șcărcona ta, nu că diam can po, e pse. Po pse. Po pse de? Po șcat viz, Bob, po șcat viz. Po cea o boni, bre, lie e ma tine. Ciuși, bre, Bob, cea o boni. Po cea bra. Ciuși, bre, pot ușul un boba, ciuși, bon, bre, ciuși, bon, lie me cotine te. Për beli vëll hajo e shkret nuk ka me këqyje prej gati tete. E mos i s'ka pre me këqyje, për mu është njësoj sin tetin, sin të parin. Qështu është be Bob, po, këtu nuk është tatun, këtu është shiher, shiher. Qa shiher? Shiher. Qa shiheri, bra vahile kët, qa shiheri? Plot uth për loki të ngun, letra, specane për ne për prezore, qen për... O, Bob, Bob. Ti i thonë shehen, nuk bën dhe nuk bën. Se bre nuk bën. Qashtu, është ndalushme me lish, është ndalushme që të mën bafit në qytet. E kush e ka shkruë bre dhe me ka shpar ligji? Po, kush, komuna. E peli vëllë, a aj që e ka shkruë atë ligj, është doshtë me shkruë bre dialekt edhe ligjit për të mëllë. Qysh për të mëllë? Qashtë saj që doshtë që e ka shkruë ligjin që nuk bën me mojt gjonë shehen, A dosh me shkru e ligjit për tomën, se ka me pas bol tomën, e s'keni bre me prit ka tre sahat. Në e për tomën. Qe, pa, vërnoni ka një qërë. O, po, shkaj, bre. Mere qoj, mere qoj. A, qaj, të një për tomën. Një mere, o, po, shkaj. Njëre, që ka bu, që ka bu, lija. Lija, dhe shkaj. O, se shkri, maja, me ti, bre. Lish, mi lija, lija, shkaj, aty. Bë, Nuk e ti, qa kini bre, qa u bo atje? Me rin, Bob. Me rin. Pse bre me rin? Por s'mun t'am bajnë këtu bre, Bob. Bon? Qysh bre nuk bon? Pa është bre kjo shpia e jote bre, a? Banesa e jon, Bob. Ani, a nuk mun është bre ti me mojt, qka duhë shpitone, a? Nuk bën, një pun që se bën askush, nuk bën t'a bajnë asnje. Mere me pot n'a kuptu në gazetar, në gazet do t'a shesin. Ani me a? E, a për shmirja? Po, për të mirë. Po, dhe po, për thunë edhe ashtu, duhet me zhvillu bujqësi. E, kënej, duhet me mojtë gjokë. E, kënej, po e bin ligjin kundër gjove. Beli vëlla, edhe këtu në shiher kishi bol gjokë. E, ku ta kuptojnë këshia? Qka bre këshia? Qka kanë bre këshia dhe dhe i tebe? Dhe e me bre unë, unë jëmë këtu.
кошия, парки паркаши, маскини дерт, бре. Е авторитет им. Ау, ча. Чаш, бре, три, авторитет. Чаш, бре. Повтира, Боб, втира. Все втира. Па ти втира, па то марка. Па не ли, па то марка втира. Па ти вил, бре, ти алем, ну ке кие, бре. Па така пру Боба, ют, бре, он така пру лим. Me miele, me pi tomel, me pos tomel, dhije, bre. Po vet, bre, qika jo te m'ka thon, për ani një vakti se tom li dhis është i shnosh, e ti, po tu marrë kaftyra. E u djali jem, e u po posh pas kero, ha? Do të me përqesh më hala, babo. Po t'keshen i t'let keshen, be djal. More, fmite më halës. Merë me men, do të prapojnë pas me, dhe nuk do të me quen më arif lula, Po, arit dhia kanë në më thëmë. Mare, sa i përket asaj pune, ma mirë arit dhia, se arit lula. Pse? Pse? Se vëlla bëllë ndjemë një keqi shkonë, në lula. Qire? O, baba gjyshi. Baba gjysha, pas kjo ardhe? Ho, hajde, qike, baba gjyshit, hajde. Nise kjo ardhe, baba gjysh. Sa mirë që kjo ardhe, heret. Erdha, e më mirë më zonë, shajara ti, ha. Morë, dhe shtu, baba gjysh, morë. A lufta? Këto kanë ta gjithmonë. Seher që s'gjohën mëngjes, luft. E tërbota është për poq, këta luft. Po që ti bësh, njeri thot kështu, Tjetri thët ashtu, baba gjysh, të tjil janë këta. Po ti, këti brebija ime qëshi, ja? Mirë, baba gjysh, mirë. Këtu të nasko for qëtësi, por mirë. Po, në shkollë qëshi kje punë, brebija? Excuse me. Ha? Qka ta, bre? Dresi i marrë dvesh. Asun si kuptoj. Ta të rritë kuptojnë vetëm kur lypin pare. Doshi, baba gjysh, doshi. Qik e ju të mos me di qka është dhia. Po mira bre që nuk ka të omër kërkun. Hiq, se kërkush ma nuk i do dhia. Qka të bojnë tashme? Qka të bojnë? Po qika. Qka? Po ka nevoj. Ka nevoj, po ne të rinë banjo. E dhia? Qka dhia? Po dhia është në banjo. Po dhia nuk ka hanë qika në tonde. Ma pe vjen marrë. Pe vjen marrë? Mire, me rëmin që te që tupe. E me më flish prapa, që ka veqit e jeshtë? Që ka me flish bre dhia i kohë këkërdhijit dhe ato nuk përli, po shalojnë që... A, mam bre babë, po ku e di unë që ka ban dhia e ban të holën atrashen? Po ti më përdu që ka, se ti të se nuk pritet. Nuk pritet! Mirë, di që ka me bo, ka me dhin dhe që të më balkon? E, të në shojnë të në bota. Kja vim një batanije për më rrë për bëjnë dhe shumë në Dole! Ka me, dhe në puna ik? Qështë e ka dole? Për në hëndë në vërë, barë, barë, djetë? Kada që e tra në dhikë, po shalojnë? Po thash bret kiri tomel me pi, që rrine keni, buk bajat po, uj po, po kjo pak done shumë qet bre, po dhije po nërk për fukara bre. Qashtu është bab, qashtu po, po, po nuk bëm bre bab, nuk bëm dhije. Mirë nuk bëm, mësi po thonis bon, që bre pe marrë dhine, po kjo bre, nuk bëm bab, nuk bëm bab, nuk bëm bab, nuk bëm bab, nuk bëm bab. Po të shohin. Kush bre? Po të shohin këshi. Pari qa bre bashkë këshi qa. Po s'ka kuptim ba, pa di qka. Rica të vjen, deri e mas nesh. S'ka mi dhore hongër dhe kur dhe të vjen. Po shko një pak gjell. Buk bajat kemi, shko bli pak s'prena që mu. Po, po dolim. Dere që të të vjen. Dolim bre bir, hajde dolim. Po e shkri, ka s'ka fal. Të mi që të vopoma bre. Dur. Kjerë bre bom. Kjerë. Nëna shkuana? Shkuon. E dhja?
Balkon. Nu ne bări. Ceilin. Si ceilin. Patronul a trașe. Bu te duiat. Hei. Ani u barashku e nësu njesti lagi me uje, kërku që shkon mendja se shta jo e vris. Tash, tash, e di kush është? Kush? Daldyshe hëmi. Ajo kur i kom kundu masë në ngusht i gjene vjek. E norta jo ta më mbuna. Edhe drita dhe dvije dhe s'ke me nevoj më për asket. Pse? Po ato dyja për dy ori të rëgujnë gjithë Prishtinës se në katin e ti të kemi dhije. Po cili inspektor? Po inspektori për dhij. Edhim se është ndalume me mbaj taktin për shmanes. Mos e qenë. Jo, qene, qene. Shko t'i qenë më po e mbyllë i perde. Po, urmani. O, mi e me njës. Mi e me njës. Kje ma vish pak ju shua. Ba, shmi. Ni një shmu një kam për rëmë. Unë po bëjmë gati për një shmanes. Falemderit, falemderit. Thash këthe, a visat pakës. Babash me qësa për lova qajnë. Po, që të punë? Jo, ku aty u një farë zaneti. Jo, që të një farë zaneti, valla. Se dhera, jo, ma fatë për du. Hajta. Ha, u! Qëka? Vekrina dhe jo që shfarbije. Po vini aktu. Po hajta vaj. Po që kështu me. Jo që shfarbije. Po duket a mbanda ku shana. Po vallahi me veshtë me ndigjo. Jo sigurisht me veshtë. Vallahi me veshtë me ndigjo. Jo ni me sigurisht. Sot kanë programe kanë qiri. Jo jo. Në mëngjes nuk ka kaqherën program. Po sigurisht muzika e ka qiri që ka radion. Ta trite sotit që ka shpo. Po bojnë mësë vetë me. Ha, djali si qio që? Ta mama djali si qishush. Aj, po të nënta mam si dhi. Mëzve gjëp ditën e lume. Me. Zdim tjetër ish me. Qka u bë? Kur gjë ajo që? Fulla pose. Nuk o di diqka më tokë. Kur gjë që po klasim, po bajmë habet. Po bë në bërë fiti për shkollë. Balat ishama, ta bini lakë. Jo, vallaj, sa pirat e gjimile hanmi. Aja ka burën shqit. E ka gjitha lanqës. A ka një kafe. A jo, vallaj, nuk mundëm. Se sa pirat e aldët hanmi. Pra një qaj, e këm qaj. Jo. Këm për mlu. Sa pirat e pitia. Te pitia, sa pirat. Vallaj, nuk moj motës. Moj par zotën ma. Që dole atë? Sa i dhe të platë? Jo, vallaj, që që tu të dera balkonin për dole të bjen pak platë. Shumë që dita. Pse? Kërë ndigjova atë vekrimën e... Pa këta krite e sotit, me talë shumë. Shkova të zisa. Me kosh? Më ndaj shkova të ilpet honmi, të Filoreta. Aja gati kisha pika. Pse? Po Filoreta zhe... Ui, shpejt ui. Elio, riposte le ome te mie. Hajde për bir, hajde për qamete, lajda. Qere, bab, qem, vesh një moment, vesh atë e ma. Hajde, kështë në ma, se unë metë, me... Ka darë, be bab, si qëtash. Qëtash bua, vesh për zëtë ati ma. Hajde. Alis, qka alis? Ka dhe eshke i dhëtën me angër di qka bre. Po i bleva spinash, bab. Qka? Spinash? Pa, pite të me gatu, alisa. Jo, bab, pite, jo. Po ndështë të hangështu pazije spinashin. Beli vëlla, qitë trok qika që bone, kur linë me spanash nuk e ku më shyve. E, qka me bo, bab, qka me bo? Ha, qka me bo, pa mo se bo gazebe, djallem, po e marë bre linë, unë e po shkojtesh. Po, pra, bab, nuk bën. Po, pse bre nuk bën? Nuk bën, bab, se në shohin. Kush bre në shen? Në shohin kojshin qërë. Kojshin qërë, po, Allah. Qërë, një moment. Qërë, zotë, nga të të këtë qa. Kur të rohët? Nuk ban me forcë me shkarkje. Ju lutemi. Që shpare tras inspektorin, ju lutemi. Që të shumë në shumë, po ju kuftet të gjithë. Ju lutemi që shpare tras inspektorin, ju lutemi. Katari, që t'i lutemi. Që t'i lutemi. Për që t'ash, që t'i lutemi. Po, cili. Cili.
Alo? Alo? Unë jam kryetari këshillës të pijak. Kush? Gabim e kjo shok, gabim. Gabim. Gabim dhe, unë jam inspektori. Unë jam kryetari. Lemro ku ti ndo një numër tjetër. Ma nuk kemi njëve për nesa. Tu e letë visa më shpejt. Ku pra? O, të shi në rusë. Ma shetë si, ju lutëm. Linko, në dhe. Si, ju lutëm shoko, kemi problemin e një dhije. Që? Po lemro atë të veterinari. Nuk është dhije, smur. Në do smur. Po, fëmi do të në smur. Thuri se fëmi do të në smur. Hajë, sigurin, shko. Ma shetë si. Shoko, do të në smurën fëmi. Ju lutëm usë pami. Që lidhje kam unë me fëmi tuaj? Nuk është puna e fëmijëve. Po, rikni e mos pashtoni mërzin. Unë po ashtoj mërzin ju, e? Ju lutëm, kjo nuk ka kuptim. Jo, ju lutëm. Ju nuk po mashtoni mërzin, por disa gra të soliterit. Ne, qëtësi, ju lutëm, qëtësi. Alo, kemi një dhinë soliter. Një dhinë soliter? Po, në katin e tëjtë bine. Hëni, që mund me të? Pa i thash se ti dishta me thonë se ju duhet të qitë një për dishta. Ha, që është ti? Ani ashtë rama ditë. Edhe e dhe dhij. Unë me dhija, a e dinon shok ti ku shem unë. Me falni ju lutëm, por dishta me thonë se ju si inspektor sanitar duhet tërkën ati shoku që ta qëtë për jashta. Në lutemi, e jeni ju personalisht e bisedoni me. Po. E po, mirë, kush në është e shok? Mos është ndo një shkenstare, e po nëse dy e ka dhinë, eh? Ha, jo, ju lutëm. Ajo është një njeri pa lidhje. Një njeri pa lidhje që nuk ka mujtë me gjithë lidhje për të marë qumësht pa rend. Dhe tash e din... E tash me ka sjellë dhinë e solitër për qumësht, eh? Ashtu. Mirë dhe, ta që të viju më njërë. E jeni pra, jemi në soliteri nëmër 5, në katin e 8. Vanessa, ari kuluva. Faleminerë shumë. E shumë. Ta se po vjen. Hajde, po pse e mbyllën në banjë pa bërë kur farfaj? E qka të bëjmë e te? Po lere të shetis. Të shetisa? Po a nuk e shetë qka në banjë? Mam, ija këto, ija. Po që bërë? Mam, shikoja sytë. O, lërë, atë ishë mu qapë. Mam, sytë, mam, shikoja sytë si të bëjë Gjorgjit. Kuj? Si të bëjë Gjorgjit. Po kush drejqë është ashaj bëjë? Mam, a ideali si bëjës. Qili? Mam, a i të këndëm. O, lërë, pra atë mu i bilde. Mam, sytë e saj me thonë shumë. Ja shikoja sytë plët piklim, plët prik, plët ndjenja. O, sytë e saj thonë shumë. Mam, kjo është një safiri një parë që mu ta shikoj drejt në sytë. Mam, kjo është e vetëmja që nuk erë në shtupin tonë për në shikuar, vetëm se si e kemi reguluar banese. E më rahat më i bim e këto punë mbyllë, ku është se u bëmë. Ja, ajo tash, hajo a kanë vëjnë. Hajo, duhet të bëjmë një lirje. Duhet. Po ku të mbëjmë, po ku këtë duhet të mbëjmë. Pritë, pritë. Po më bëjmë një ndjeli me të gjithë banës të së të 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 të
Vjeri ti se, ti je me përshtatshme për këto gjëra. Une jam me përshtatshme për këto gjëra. Una, e bak... Amani, ju lutem. Amani, ju lutem. Vjeri në këto punë. Po ju lutem, vjeri në këto punë. Po ju lutem, vjeri në këto punë. Une jam me përshtatshme për këto gjëra. Qeni e? Me të keqë. Ishe për para ma afërdese. E ka prejë ti pra ma afërdese. Evre, plejo bo pash zotin. Ec. No, no, le, Bob. Al pasht kyri mos pash adhin. Ece, bre, po na dhe gjon kush be bop, po na dhe gjon kush... Pa kush ka me në nguë, bre, Allah ile. Pa thash, këshyria mund po e shodhin prej s'poshtit e me. O, bre, Bob, ma plase zemrën me atë vit. Ece, pa kush... Pa da që bele valha veti kom, bre, foj. Ece, kush kom, të shpia. Veç veti kom. Ju latem, që të zoni, që po i benzin. Në kemi, bre, që e bjarë. Ishma po të në sështë u shmenda. Mama, bëtja veshë mi pojtë farmerka. Nuk do të në dyjtë e pijet. Ishma sështë po të përmë nuk do të shohë, ma. Mam. Jo, unë hundëm. Dile apeti, shko bise do me të. Po më thuj kushë është. Po fëqinjat kërë shi. Fëqinjat? Po. Po në ma. O, dit. Jo, unë s'mundëm. Dile apet. O, vëdhaj, babajt. Po se duhet babajtës? Urdërani, falë shopë kryetari. O, bërë, falë. Urdërani, ju lutëm. A dini qka? Vetëm urdërani. Kemi një problem. Të gjithë kemi probleme? E kemi problemin e dhisë. Po, probleme e dhisë. Kujtë? Të dhisë. Të dhisë? Po. Shtë siri kë? Meni me men. Shtë siri. Po, e zani pëndë gjuar diri me tani. Si tha që lutën? Problemi dhis? Po, po, problemi dhis. Duhet të mbajmë një mbledhje për këtë problem. Mbledhje? Po, po, mbledhje. Për problemin e dhis mbledhje. Sa bukur, kam dhe gjuar të mbajmë mbledhje për gjithë shka. Për të mbajmë mbledhje për dhi. Dhe gjane dhe ate, kështë e këtë gjuar kur. O, kjo po bën hajgara me neve. Edhe po bërët me neve. Qika, kuj ke prind, qika. Unë jam këtu. Ty të shohim. Po, për në duhen prindrit e to. Bravo. Për qka u duhen, një lutëm. Shqipe, shqipe. Kjo po talat me neve. Ne kemi punën sërjetisht. E kini razë linjën në bani. E tash po talash me neve. Vin? Vin pra? Më falmi, ajo nuk është dhvi. Nuk është dhvi? Po besytë në e posh? Po, vërtet. Ti më shumë shëtë në banesat e huaja se në tënden. Më të vërtet ke nuk ka kupti. Ju lutëm pa fyrje. E, tha se nuk është dhvi? Ashtu thash ju lutëm.
E shka është? Një krijesë interesante dhe shumë e bukur. Dhe shumë më inteligjente se disa persona që shoh këto. Kjo nuk ka kuptim. A për ju thasha, ju lutem. Vërtet nuk ka kuptim. Mos vani me te. Le ti frasi prindit e të. Diri prej që kanë e të. Vërtet, le t'jen baba ju. Nuk është këto. Vërtit, këtu është për poflen. Poflen, a? Në këtë ku poflen? Ju lutëm kur flen e kur gjohemi kjo është punë e jo. Po, në me në koki. Nëna? Nëna është e zënë punë me babaj. Deshtëm të bisetojnë me ju shokuarit në lidhje me një problem. A, mba si deshtët ju? Qeku jemi në, dhe urdhoni e ta dim se që farë problemi. Problemi rris. Rris? Po, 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 problemi ju lidhër me rris. Rris, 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 problemin e babaj tim, e pastaj e shqyrtojnë problemin e rris. Po, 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 Eh, tash më thoni shoku kryetar për çka është fjala. Për vrin tënde. Ti nuk fita, po e pita shokun kryetar. Urdani, më vjen ke shoku Arif Luna. Po, por më duhet si shoqen e fjalë të theksoj problemin i sigurt, po na mundon. E bjerë më shkoj, mos e gjatsin mbledhën e kryetit. Ku shoku Arif Luna ti nuk ke të drejtë me majt, vini banes. Tash, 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 Epse? Pse më të sëmuremi? Sepse, rria në ndot ambient. Nuk në ndot ambientin plehu që hethin nga balkoni, ha? Nuk në ndot ambientin shoqe në fjallë që hedh uji në përshkall, ha? Nuk në ndot ambientin gjalli kryetarit i cili e ka bolitin si në vejtore, ha? Nuk në ndot në ndot ambientin, ha? Por dhia jem, ha? Shumë mirë! Shumë mirë, ha, që jam rinë edhe shoku inspektor. Një vita, një mirë vita. Një vita, shoku inspektor. Cilë është tu, kryetari? Për në jam, ja. Cilë përna, kush është kryetari? Për në jam, kryetari, ja kjo është. Pa, pa. Po, kjo është kryetari. Ju e një kryetari, ha? Pa. A ju mi që të beshë në telefon. Edhe shefi tim ju kine ankurë. Pa, kemi hadhe shoku inspektor. Kryetari. Vete mos më thoni për një dhije cile ka jupur në katën e dhije. Mirë, mirë, mirë! Mir. Flisni një nga një, po të shoqë që dojnë kërë. Jemi një mledhje shumë. Po mirë, cili është pronari dhijës, ha? E shoku Arif, Arif Lula, që kjo? Po një. Arif Lula. Arif Lula. Që kjo? Ju lutëm shok Arif Lula, si që e dhije. Paskardi, inspektori! Shumë në emri në vizë, qëfar emri pa dhvija? Që, për ti bëgjësh, qëfar emri pa dhvija? Pa, një në mërë, bre, pa ku keni një dhvija me posë emër? Pa dhvija është, dhvi një bre, dhvi! Pa, bëgjësh, unë do t'ja bë emri Elizabeta. Elizabeta sa bukur t'inglan. Qa, qka mërë në usë, qka, për qka për për bagi atje? Shumë, nërë shumë, inspektori për shënon dhe qka vojnë me dhe për me. E qka në gjë? A, për një dhija. Për një dhija, pa. Qyre, qyre, e po që tash për i kalzoju në atina. Që tash, ku është bre dhika bre ku është? Qa dhike, pa, për qka dhika? Qa dhike, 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 Shumë se për tash mos keni me pas dhi e mish dhi e nështë të kutësoni me ome. Shumë, Bërë i bre, ohoja, më mirë bre, pa për në qëtu bre. Mësëm hajde mu me t'i dhijin së një tërë kur! E, pa, pa, shkaj bre dire nuk t'vi u ne kur atë shpaj! Hajde me shpa dhijin! Tu! Shok kryetar, ta një të tje mësë më të të një...